temperaturët e larta në vendin tonë dhe keq përdorimi ujit ka bërë që në Preshev të mos kemi ujë të mjaftueshëm. Nga dita nesërme në komunë të Preshevës do të fillojë reduktimi ujit të peshëm në disa lagje të qytetit të Preshevës. Gazmend Aliu, drejtori i ndërmarrjes publike Morovica në Preshev, për radio televizionalin njoftoi banorët e disa lagjeve të qytetit të Preshevës se nga dita nesërme do të fillojë me reduktimin e ujit të peshëm për shkak të ujit jo të mjaftueshëm dhe si pasojë mos pakujdesisë nga qytetarët, të cilët po keq përdorin ujin, po harxhon vend e pa vend dhe ka ardhur si pasojë që të marrin vendim që të kemi ndërprerje të ujit të peshëm në disa lagje të qytetit të Preshevës do të bëjmë me radhë. Po jemi dëshmitarë që ngritja e temperaturave të fundit na solli probleme edhe në furnizim me ujë. Jo që gjendja ka qenë aq e mirë edhe më herët, por me ngritjen e temperaturave gjendja u keqësua. Kështu që ne, si ndërmarrje publike, jemi të obliguar që të fillojmë oraret e reja të reduktimeve, që nga qendra e qytetit, do të thonë nga pjesa e epërme e qytetit, e cila furnizohet me ujë nga mali. Ne nga dita e nesërme do të fillojmë oraret një ditë me dhe një ditë pa ujë. Shpresojmë që këto orare të jenë efikase. Shpresojmë në bashkëpunimin e qytetarëve që mos të harxojnë ujin pa nevojë, sepse edhe këto orare do të jenë vështirë të realizueshme nëse qytetarët nuk bashkëpunojnë. Nga nesër do të fillojmë ujë për rrugën Këzozi i Vollollaribar Abdullah Krashtinca, kurse qendra e qytetit do të jetë pa ujë, kurse ditëve në vijim e kundërta, do të thonë një ditë po, një ditë jo. Sa i përket pjesëve qera të qytetit, ne do të fillojmë përfundimisht reduktimet edhe në pjesë qera, duke filluar nga rruga 15 nëntori, sepse kemi pjesë të qytetit, sidomos rruga Karposhit, rrugicat aty anës, cilët nuk kanë ujë që disa ditë, ne jemi të obliguar që të fillojmë reduktimet aty, kështu që rruga 15 nëntori dhe rrugica që të furnizojnë nga jo rrugë, do të kene ujë nga ora 7 e mëngjesit dhe në orën 21, kurse rruga Karposhit dhe rrugica të qera shpresojmë që të kene ujë nga ora 21 dhe në ora 7 të mëngjesit. Në këto reduktime, do të bëjnë pjesë o stacioni e kurorë, kampi refugjatëve, do gjithë ato pjesë cilët të furnizon me ujë nga ujësjellësi i Zhunicës. Zoti Aliu po ashtu tha se na duhet një bashkëpunim i ngushtë qytetari me ndërmarrje Morovica, që i lutet edhe një herë që mos të harxhon ujë pa nevojë, të ujisin apo të lajnë trotuaret, të kursejmë ujë që të kemi ujë të bollshëm për të gjithë. Ju mund të jeni vetë dëshmitar, mund të esni nëpër qytet o t'i shohni. Sigurisht se që nga qendra e qytetit deri poshtë i ke njerëzit që lajnë rrugët, lajnë trotuaret, sigurisht se ka shumë të tillë që ujisin kopshte. Unë shpresoj se ata njerëz duhet ta kuptojnë se problemi është me të vërtetë serioz, mungesa ujit. Do besoj që t'i japin përparësi ujit për pije, jo për të larë rrugë, për të larë trotuare apo për të ujit kopshte. Sepse është vështirë me një vend ku ka mbi 1000 kyçje ilegale, ku mbi 50% e popullatës nuk e paguan ujin, ku në sistemin e ujit nuk është investuar që 20 vite, është problem që të kemi ujit pishëm. Kështu që kjo është një apel që i drejtohet të gjithëve, që të bashkëpunojmë të gjithë bashku, ne si ndërmarrje, pushteti lokal, qytetarët, që të kemi ujë. Për ndryshe, problemet me ujë do të në përcjellin edhe një kohë gjatë. Unë kam bërë disa apele, drejtuar inspekcionit komunal, që të duken më tepër në teren, t'i kapin keqpërdorusit e ujit pijes, dohet t'i ndëshkojmë konform me ligjet në fuqi. Ne duhet të kuptojmë se në këtë kohë, në këto temperatura, prioritet ka uji për pije, jo për larjet rrugve, jo për larjet trotuarëve, jo për ujit jetë kopshtëve. Deri ku do të përballen qytetarët me reduktimet e ujit të pishëm? Do të jetë tërstima verës, deri ku do të jetë? Ne shpresojmë që të jetë së më shkurt, por do të shohim se si do të rrjojnë gjanët. Ne mendojmë se një vendisim ose një bashkëpunim sa më i madh i qytetarëve do t'i zvogëlojë reduktimet. Kurse bashkëpunimi sa më i vogël i qytetarëve ose keqpërdorimi sa më i madh i ujit mund t'i rrisë reduktimet. Kështu që kjo është një apel të cilin edhe një herë u bë gjithë qytetarëve që të kenë kujdes në harxhimin e ujit, sepse me të vërtetë gjendja është e rëndë, që mos ta lejojmë që të rëndohet edhe më tepër.
Zotri Aliu po ashtu fton drejturatën e inspekcionit pranë administratës komunale që të janë më aktiv inspektorët që të janë në teren që të ndalojnë këtë duguri negative në keqpërdorimin e ujit të pishëm që të mirë masa adekuate nga inspekcionin nga atyre keqpërdoruesve të ujit të pishëm.